Shko për para. Hajde, i pari. Hop. Qëri kush po vjen ma i pari? Jemi shoqënia, po. Okej. Bekimin e kom afër, për ndryshe Bekimi tha që do me sfidu veten në rolin e gazetarit. Po, asnjëherë nuk e kom provu, e kom pas gjatë qef me konë një gazetar. Tash unë po ta japim mikrofonin, se haro, mikrofoni. Kështu? Kështu. Okej. Kështu. Non stop, okej. Okej, hajde shkoj. Vazhdo. Përshëndetje, jena këtu me një çik këtu në pishinë, do ta fillojmë intervistën me këta. Qysh je tu kalu këtu në pishinë? Mirë shumë. Çka të pëlqen këtu më shumë? Të pëlqen pishina, rrethi, njerëz? Pishina, e para edhe njerëz janë mirë. A të pengon diçka këtu, për shembull, a kina pengesë, na e këshill, na e sugjerojmë për këto? Jo, kurgjo. Okej, sa e vjen këtu? A vjen shumë shpesh? A vjen shumë herë në javë apo veç një herë në javë? Paj, qysh kemi kohë të lirë. Në cilën ditë bëhet këtu në këtë pishinën më mirë për m'ju kallëzu njerëzve për me pa? A bëhet në ditën në fundjavë, a bëhet gjatë javës? Shtunën zakonisht masi është weekend. Okej, na e përfundum intervistën. Tash për me fillu intervistën ti do të më konë e veshun, do të me vesh një majic, janë rregulla televizive që do të me pas ti për me marrë mikrofonin. Na e përfundum intervistën, faleminderit shumë, ja u vazhdojmë mikrofonin kësaj çikës. Ty jam të dash. Qysh je? Mirë, faleminderit. Qysh po kalon këtë? Me koni ardhë? Bash mirë. A po të pëlqen aja këtu? Mirë, faleminderit. A po të pëlqen aja? A nëzunën ajsa? Bash mirë. A don me shtu najsen për Goldin? Ka bo kapak bazenin. Okej, faleminderit shumë. Tash na e kryetëm, vazhdon këtë tjetri. Përshëndetje. A jeni mirë? Qysh po kaloni? Me shoqëni, a? Nxehtë po? Qysh po ju doket bazeni? Po, a? Okej. Jo, juve ju posh. Femna veç. Edhe më pa që ika. Je të rujt. A keni me shtu në qka? Jo, për gjo. Kuj të vjen veç? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo, bro. Kanë mërë... Ah, njerëz më shumë i pyetën. Oh. A gjithë të kështë pa tjetër. Da, Mirë dita. Me kanë ke ardhë këtu sot? Kom ardhë me shoqni edhe me motrën tem. Qysh po kalon? Mirë shumë, shumë Qysh po doket pishina? Shumë mirë. A don më ardhë prap? Po, normal gjithë. A po merr tash ti me bo pyetje tjera? Mirë dita. Mirë dita. Qysh po kalon? Shumë mirë. Me kon je ardhë? Me shoqni. A po të pëlqen pishina? Po tepër. E prej cilit vend ke ardhë? Prej Suharekës. A po bëjna një snap? Patjetër. Hajde. Hajde edhe me kamermanin. Mirë dita. Mirë dita. Qysh po kaloni? Shumë nice. A po të pëlqen vendi këtu? Po, Gold është nëpërnjëherë më i miri, jo në Prizren, po edhe ndoshta edhe në Kosovë. Prej kahit po vjen? Unë jam i Prizrenit. A po të pëlqen hapja që kanë bo? Shumë super, Allahu i koftë Granitit. Mirë, me kanë ke ardhë këtu? Jam që me shokë, mua. A kina një sen me shtu? Veç lanë, pladit në somë shumë. Faleminderit shumë. I kemi shterë koktejlat prej nxehtësisë në Gold Pool. Në anën tjetër, unë jo, po kameramani bashkë me ekipin e Një Kafe me Labin, i kam përzgjedh këta dytë që kanë qenë ma të lirë, ma të mirë, me mikrofonin dhe me kamerën. E urime dyve, a? Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ej, tregomni kështu, çfarë ndjenje është? Po, një ndjenjë ndryshe. E ki provu ndonjëherë? E përjetu ma herët, edhe më pëlqej. Hera e parë, po? Po, hera e parë. Okej, nice, interesant me kon për herën e parë me pas lirinë para kamerës. E ka dikush. Pse që tash ki tremin ma për meje? S'e di, nashta që... Nashta që ma ndrysh. Pistam, hajde. A, okej. Qysh po doket ty la? Unë, okej, gjithmonë kaloj mirë. E, Prizreni a të pëlqen? Këta ma mikrofonit. A, fakt, une, gjithmonë sa herë që vi, vi knaqna në Prizren, pëlqen e du, E du njerëzit e Prizrenit, rrethin e Prizrenit, atmosferën e Prizrenit. Mos me pëlqy Prizreni, unë nuk kisha ardhë dhe me emision pikërisht në Gold Pool me bo diçka. A ki naj sen tjetër me vetë? Jo, për gjo. Okej, për ty? Ndjenja e parë, thonë që hera e parë është gjithmonë vështirë, ama mu s'më dok qaq vështirë. Jo. Jo, më dok shumë interesant, shumë atraktive, edhe më pëlqej shumë, edhe pse mos me bo edhe ma shumë herë. U furnizut, a? U furnizum. I bajsh me shnet? Faleminderit shumë. Nice, peshkiri ju duhet, se vini shpesh. Po, me Bikinet i ndrron, edhe plus me të arresit tyrën dielli shumë e ke kapuqe. Faleminderit shumë prej teje Lab, s'pari. Faleminderit edhe prej stafit Gold Pool. Edhe s'po di ça me thonë ma shumë. Sho shihem herën tjetër. Shihemi herën tjetër, patjetër. U bona edhe unë me shorca. Kur ta merr ngjyrën e verës, çka rri. Rrini bukur. Peshkirin e ki, po. për mu fshi sa herë lagësh. Po. A një me, harrova me pyet, a është i lagt? Po, po, pak, po. është pak i lagt. Okej, i bajshit me shnet? Faleminderit shumë. Veç për të mira. Faleminderit ty, faleminderit Gold Poolit për këto dhurata, për befasitë që na bënët. Edhe për ndjenjën e mirë që na dhatë. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe juve. Gold Pooli vazhdon me befasia çdo ditë ka me pas loja shpërblyese, gjana të bukura, gjana interesante. Kurse hajde këto momente, qëre. Pjepnin, po ta japi ty. Faleminderit. Koktelin e Bostonin se ma i ronke. Kë më e qanë. Okej, knaquni bashkë me shoqni. Faleminderit. Faleminderit. Tung tung.